kanë rujt shokët e mi. A është Adnani kënë mes? Adnani ka qenë shefi. Adnani ka qenë shefi i truprojeve Trugovës dhe është Adnan Merovci, une edhe Besimi. Sa ku i kime të bukura? Kjo foto është foto që unë nuk e kam pas, edhe kjo duhet me ju falendru Adnan Merovci, të ka publiku Adnani. Pa Adnani ka një arhiv, themi kështu që është thesar këmptar, sepse Adnani edhe nuk piqet krejt, edhe sa Adnani ka shumë materiale, po jo mirë që i përshkru në libra, që i përbëton libra, se gjeneratat e reja nuk mujnë me ditë shka kanë dhullë. Edhe prapë thëmë, Adnani ka meritat jarëzakonshme, po sa qështë që i ka rujtë, gjitha këto materiale, qasë sa ka mujtë, edhe që ka qenë, themi kështu, personi kryesor i truprojave të Ibrahim Rugovës, sepse nuk ka qenë veç kjo, për kjo ka qenë shefi, dhe ka qenë të gjithë të tjirë. Unë prapë e thëmë që gjithë ta njerës, për vetë vetën, dhe më donë që kanë pasu shtrimet, jarë zakonisht të mira, edhe në gara kanë qenë shumë sukseshme, kanë bo dhe punë të mira për Kosovën asaj kohë, sepse në në okupim, o dashtë, mësë me përdorë në i fjallë trangë shtu, o dashtë me konë këgjet trem, jo si one, pak ma shumë se one, edhe me pas këgjet zemër, edhe me pas këgjet kurajo, edhe me pas një vizion shumë të madhë, për me qenë ofër Ibrahim Rugovës kuptimin për me rujtë, se këta asë njënës kanë qenë politikanë. Këtë kanë qenë karatista nivellit matë nalë, dëmon të regionit, jo vestë Kosovës, edhe që vullnetaresht, pa kur farë pagesa, pa kur farë të mira materiale që shpëthojnë, e kanë mbrojtë presidentin në gjithë situatë, 24 orë, jo që jo konën veç kur ka dalë në takimet e ti, apo kur ka dalë për media që ka vojnë. 24 orë e rujtë në shtëpia e ti, edhe në anglisht është ma modere close protection që përdojmë ta, të presidentin gjë që është shumë fantastike, sepse ka ndodhë konë në okupimit, pas okupimit na i kemë policinë të orën, që njësit veçanta që e rujtë se cilin, që ka postet saktume shtetërore, zyrtare, qeveritare. Ishte kjo rëfimi i njeriu që inspiroj pa fund njerës që të dalin publikisht dhe të kritikojnë pa drejtsin. Një rëfim plët sinceritet e me plët të pathana që u thanë sonë të këtu për herë të parë. E kush do të abesonte që Tom Gashi ishte afer aqë shumë gjërave të më dha për vendin tonë. Dhe jo rastësisht është njeri nga avokatët më të sukseshëm që ka Kosova, që nuk ka hezituar të sfidoj edhe drejtsin votërore. Një babaj përkushtuar, një mik i mrekullueshëm, një luftar i së vërtetës. Mendimi i ti shpesher është silësuar si skandalos, por kjo asë njëherë nuk e ka ndalur të flas e të veproj ashtu si që ajë mendon. Pa dyshim që me e mira është të pisua është Pozhegu Brothers, gjithashtu falenderojmë day to day për këtë bredhin e bukur që kemi nga sonte këtu në studio, e ju miqtë e mi e miqtë e emisionit